Përshëndetje, më shërdot në një vlog të ri. Ne u bëmi gati të shkojmë të hamë sushi. Jemi gati e trishte. Ik mamje babi sot. Shikon prapë shtator. Pastaj ne ndarë do nisemi për pushime. E kemi nesën fakt, por nga që kemi shumë orë rrugë, do të nisemi sonte që të paktën ta kalojmë pjesën më të madhe natën. Ja do të tregom duke dhënë një vlog më përpara. Pak është më freskët dhe më mirë. Por para do shkojmë të ham drejt tek sushi dhe pastaj të shkojmë në aeroport. Eri që ka hypë sipër të valigja e nonëve. Qa bërë atë? Ja prishë nonëve të valigjan. Non è tuo? No. Mama ta grisi valigjan. E qa hoqa me mbështja vë birë. È rotto. Ciao nonno. È rotto, no? No che lo rompi. Cosa fa ieri? Valizia? E di nuovo? Hai mami, ce do me porosi? Oh. Aeroplani. Ka banana aeroplani? Sì, l'ho presa io. Dua. Ne pa nisemi për në aeroport. Mbaruan ditët tash. Të shihemi prapë. Erik po bëm fresh. Gjara ty. Vene nëns të dora, vene nëns tu, fute këtu, të dora, fute. Tek puti për zote. Fute të dora, bravo. Kush i qenë të kokrave për makinë? Na, po iki nonit. E mama, po iki nonit. Direkt e babit e gjyshërit. Ciao! Questi erano quelli che in scia, i cessi metallici. Oh! È arrivato. Aeroplani! Ma bevi questo? L'acqua! Do, bevi! Mere pra! Qa vakë, për sot dhe mamin e babin, njeri që ja bënte ciao nana, ciao nono, dhe putë me dorë, dhe ku ishra pa të ushjem. Tani, po dalim nga, e po që dhe rapa të ushje tjetër. Na me dalë, pse që ka? Në makinë më? Trafik për me dalë në parkingin. Shumë bap. Dhe tani të shkojmë në shpinë, të vë Erik dhe Renisi në gjumë. Dhe unë të pëj gati valigjit, sepse nuk kam... Ishës për qa në kanë qërë. Ikën. Ka ardhe, ma ilo mjo, shumë për qa fëllane e grerëve. Ne jemi ende në shtëpi, unë po mere me valigjit, zhurma që të gjoni është Renisi që po shikon deshe gjende, se shikon që unë po filmoj. Nuk e ullëzëri. No, dai, Renis! Ecco, prova di andare via, ma ho detto non ci riesce, ma non è per uno scherzo. A do gjak mishën? Ja djek mishën? Ndërkohë këtu në dhomë më është një katastrofë, jo katastrofë, që të bëj katastrofën. Aty gjërat e hapa, se nuk di që do marrë, që do vesh e tjera. Valigjet këtu, hen dhe gjëra, Renisi aty. Unë të që po hekuros. Erik aty se që di që po bën tokë. Që po bën aty o mami? Bu? Si, për nisemi më në fund. Bëm gati, hëngrëm në darkë. Erdhe babi Renisi të nga bëri darkën, se për mu kishim ngell pa darkë.
Tani po japun makinës, me qenë se po luan Italia dhe Ernisi Do shikoj ndeshin? do shikoj ndeshjen. Jo, atë e duhet. Atë do ti? Do kufjet. Pse kufja? Nuk do shkruaj kështu? No. Edhe po japun, me qenë se nuk është errësuar, sepse kur është errësir, më kam pak bezdik, kështu që edhe nuk flas për momentin shumë në kamer. Shihemi pastaj, ju marrim gjatë gjithë rrugës, janë shumë rrugë, janë 12 rrugë pa ndalje, kështu që imagjinoni sa mund shkoj. Të mbar, përshëndetje, nisim pushimet. Ja, unë e vaul. Po i për nisi tani sepse filloi të errësohet dhe e kam pak bezdi natën. E kam bezdi në qytet, jam në autostradë, kështu që. Rinisi, ndërkohë Italia është 1-0. Ska më fare me kap. Bra pak blasht I faqet, sepse brajnë të shtupit e o thash ishte kot. Recuperare quando è sempre importante. Bravo di Lorenzo ancora una volta che è sempre anche lucido nel quadro. Erik është aty mbrapa. Ja ku është. Atë kemi mbush me valigje, se nga që mbrapa kemi edhe karrocën dhe ka zënë thjesht dy valigje të vogla, ndërsa valigjen e madhe e kemi këtu mbrapa. Dhe nuk e dia, ju tregova se ku do shkojmë në Bazilikat, edhe pse ja kem treguar edhe në vloget e mëparshme. Në Bazilikat e kemi një hotel që është si tip villaggio, do thënë me villaggio ka emrin. Si ka ajo? Villaggio Giardini d'Oriente. Dhe nga fotot duke shumë bukur, nga recensione shumë I mirë, ka edhe atë bandiera blu që do thotë që plazhet janë të mbajtura mirë, janë të pastra. Kemi marrë normal plazh me rër, sepse pelqyerin normal nuk mund ta merrni me gur. Dhe ja, rruga I të shërsuar tamam. Tu kemi navigatorin, tu kemi ndeshin, tu kemi zotin shofer Renisin, zemrën time. Edhe mbrapa Erik që ja tregova. Erik po rri vërtet shumë mirë, ka filluar, oke tani do marrim sushi. Ka filluar vërtet të rri vërtet mirë në makinë. Autogrilli dhe Renisi që po vështyn. Renisi që po vështyn. Të pushoj edhe pak Erik. Që ka? Unë e ta maskerinë. Unë e mora maskerinën. Siamo di qua. Pusi mami! Erik ka qëndru shumë mirë në makinë, nuk ka tjeter në fakt. E nëse ka zënë gjumi, ora është 12 një qerek. Bye mama! Që janë? Shihemia! Oh, che schifo! Una patatina. Ja, prit këtu se të paguajmë tani. Në zgjodhe si përfundim në shihmje. Si shihmja e vogël është edhe vetë. Më shtefim. Kur I nisem, shpresojmë sa një herë të flej gjumë. Ne të jap makina derisa Ernisi të mos jetë vend të ndihet në gjën të jap makinës, pastaj mund të pushojmë përsëri dhe më gjatë. Lezinën, po jemi në Pulje dhe më thënë. Këtu thot që punojnë edhe 2 ore e 27 minuta, thuaj se 3 orë. Dhe autostrada super e bukur, këto pjesët anash, nuk e di si shkret e tjerë. Ishim e përparë, sa më bukur si me lule, po nuk doja të flisë sepse Erik po zinte përsëri gjumi dhe nuk doja të zgjoja. Por vërtet shumë bukur. Tra 600 metri, rotonda, prosegui dritto su viale Sinis. Si u futën tek rruga. Scusa. O ciuccia. E questo va. Poi come shko? Erdame pak. Erik, siamo arrivati quasi? Ah, ti va bene? No? A 3 km siamo arrivati. Dove Siri, po, mandi con due hotel. 6 minuti papà, 6 minuti. Quasi siamo arrivati. Ne Sot kemi bërë fix 12 orë rrugë, më thënë 12 orë, bashkë me ndaljet, se jemi nisë në orën 9, e shtëpia dhe në orën 9:05, kështu që jemi lodh. Të botë? 12 orë që jemi rrugës. Si. Po
Se jashtë dele makineni? Uscita autovettura. Benvenuti, c'è scritto anche in fondo. Këto? No, non è. Nuk është kjo. Nuk është kjo? Është dalje, të ishin dalje, e hyrë nuk se ishte atje. Okej. Ma, erdhëm. I voni. Tu sa shkojnë pyrsëm? Ja dhe pjesa e branshme. E recepcionit të themi. Tante recepcionit që kemi bëhet në orën 4 dhe pa orës 4 nuk lejohet as të përdoret plazhi këtyre. Kështu që thante shkojmë te një plazh privat, por që një këtu një zotëri, një klient këtu, tha që është me gur dhe me gur me erik. Jo, pra tha për një plazh tjetër. Pra dhe mund të hani, tha. Arritën tek plazhi. Janë disa plazhe këtu private, shkojnë nisit, pyesin ja ka vend, unë po filmoj me kamerën, me telefonin sepse nuk do ta përdor kamerën në vende më rarë. Në plazh. Ka qenë gjumë, ishte më në mami. Dhe si është shumë vapë dhe për këtë arsye që bëm rrugën më shumë, më thënë natën, se shumë vapë, do të qoftë që e ngro, më thënë e freskon makinën me kondicioner, prapa shumë vapë është një diell maramandes. Lazi, dhe e kështë më vërtet aqua! Si, mama, aqua! Ne ku jemi neve, po luajmë këtu tek rëra, u futëm parë tek ujim, knaqeri pas fundo. Ishte ujë dhe fillim të pak si ftohtë, pastaj mësohe, po shumë i thellë, do të thënë bëhet i thellë më një herë. Heri kolun, që pranoj të vinte këtu tek hija. Morëm kovën me ujë, jam bëshu kovën me ujë dhe një kolluan të fosh. Dhe ja ka vënë super mirë pushimet zyrtarisht. Si duan! Si! Jemi happy! Mbaruam plazhin për sot dhe më thënë, e mbaruam tek plazhi, po shkojmë tek hoteli, që është ora 4:20. Knaqëm, për me një fëmijë të vogël është shumë vështirë të rish gjithë ditën, se ai nuk zgjedhinte, pas një periudhë që cilë për lutem me kovën me ujë, dhe unë s'kam baterinë në telefon. Nuk e përballon kamerën. Okej, do flasim pastaj kur kemi tek hoteli. Erdhëm tek dhoma, po ka një problem të vogël që s'më pëlqen fare.